Java 20 e Superligës rikthe në kryeqytet një ndeshje ku do të jenë përballë dy skuadra historikisht rivale. Tirana dhe Dinamo do të ndeshin në derbin e dytë të sezonit. Edhe pse thuhet se derbi është gjithnjë ndeshje e fortë, këto vitet e fundit pak herë kemi parë si të tillë. Për mua atë ka qenë gjithë ndeshjet e derbit kanë qenë njësoj. Po të jepshin një më tepër, një moral më tepër që të kupton që ta fitosh atë ndeshje, se këto ndeshje janë ndeshje që tregojnë për titull, domethënë kush fiton do merret këtu e derbi, them që do ta shohim më sipër. Dy ish futbollistë, ikonat të dy klubeve na kujtojnë se në kohën kur ata luanin futboll, të fitoje një derbi ishte më shumë se të fitoje një kampionat. Më kujtohet vërtet ndeshja e fundit, domethënë me Tiranën që kemi fituar 5-3, kur Tirana vitet pas një fitore me ekipin e Partizanit 7-3. Ç'a viti? Mund të jetë që vitet 87-88. Për shtyrja më e bukur që unë isha autori i shënimit të tre golave. Dinamo atë ka qenë, domethënë nga ekipe që domethënë nuk ka pas kët nivel që ka sot. Ka qenë nga fundi tabelës. Ta them me plot bindje bile që kanë ndihmë të Dinamo mos bin katër ditë. Por edhe tashmë që futbolli i luajtur nuk i bën më kundërshtar Demollari dhe Kola mbeten rival. Tirana nuk është një Augustin themi ose një Çimuça ose një Arben Minga që Dinamo ti trembet. Domethënë e shoh shumë më pozitive ndeshjen që Dinamo ta kaloi me sukses. Domethënë jo për të nënvlerësuar, por ky brez ishte brezi arti ekipit Tiranës. Do takojnë mas neshës, pimi kape dhe Tirana do fitoj. Të shtunën Tirana do të luaj për të futur realisht në garë për nëmbrojtjen e titullit, ndërsa Dinamo do të tentoj të fitoj për të marrë gjysmën e trofeut të kampionit.